este. A existat neo-otomanismi? Ka pos tendenca në qeverisjen e këti nazotnis Erdogan me Davutoglu e disot e tjerë, që të ushtrujnë indikim në rënd por kulturor dhe ekonomik, që pa ma pastaj të ketë domthonë edhe influencë politike, por populli i Kosovës është qaq i mençëm sa i merë të gjithë. E ka mirë me të gjithë, okay, por mirë, nuk lidhet shkurt, veçanërisht me... Sa më shkurt, Alil. A ka Kosova rrezik nga radikalizmi fetar i çfarë do lloj religioni? Ne tashmë kemi edhe indikacione që është dëmtu imazhi i shtetit i popullit Kosovës nga radikalizmi fetar. Kush rrezikon më shumë ti Kosovën aktualisht? Populizmi, radikalizmi fetar? Radikalizmi fetar është nishi, populizmi vjen menherë pas tij. Sepse janë fanatik që dhe dy parë. Dhe po thuj që ka bashketes më s'kyre dhjave? Definitivisht ma këse Muhammeti janë kusherit parë. Mm. Kusherit për nga i detë. Okej, okay. Nga një denë djetë, sa është rrezik që Albin Kurti të bëhet autokrat? Jo, nuk ka rrezik. Një, du më hanë. Nuk ekziston në këtë rrezik? Jo. Sepse Albin Kurti është i vetëdijshëm, për geografin, mendësin, konstelacionin politik, diplomatik në cilin ai funksionon. Çfarë duhet mendojnë kosovarët për Enver Hoxhën? Mos e dhar zoti me u përsërit kur më në histori. Çfarë duhet mendojnë kosovarët për Ahmet Zogun? Duhet mendojnë jo bardhëzi, po kolar. Ka shumë të mira, ka edhe mangësi të mërshme. Okej. Okay. Duhet besojnë a është Skënderbeu mit? Ka pas tendenca nga komunizmi e Enverit që t'i mveshet një doze mitizimit, po Skënderbeu me gjithatë ekziston si figura qendrore e historisë shqiptarëve. Okay. A duhet të ridimensionohet Ibrahim Rugova? Po, edhe është bon. Ibrahim, nuk ekziston një mit i quajtur një Ibrahim Rugova, është politikan solid, shumë i mirë, është një demokrat pa e kujvok, domthonë pas një dilem, është një vizionar që praktikisht ka ditë me orientu Kosovën ka duhet. Polarizimi i skajshëm i gjatë luftës dhe pas luftës në Kosovë, i krahut të paqes dhe krahut të luftës, ka qenë rezultati papjekurisht shoqënore apo influencë nga jashtë? Influencë nga jashtë. Edhe nga fshinë tonë. Ti mendon që shërbimet sekrete serbe e kanë nxitur? Edhe. Në dy anë. Por ka qenë edhe papjekuri shoqënore. Edhe papjekuri normalisht se politikani ose luftetari ose komandanti i pjekun nuk i beson një ideologu revolucionar ose komunist ose fashist ose çfarë do që izmit po të ketë, por vepron sipas arsyes, sipas logjikës. Pyetja e fundit, Halil. Shpejt ka shku. A din të dashurojnë kosovarët? Po, janë të mirë në thelbë, din të dashurojnë, po zinë me shku.